Nisim fillimisht me rezultatet e deshjeve gjatë ditës së djeshme në Euro 20, sikur se vije 3, Çekia, ekipi Çek ka fituar 2-0 përballë Skocisë, më pas në orën 6 ishte ndeshja mes Slovakisë dhe Polonisë, ku Slovakia arriti të dilte 2-1 kundrejt Polonisë. Ndeshja e fundit solli një barazim mes Spanjës dhe Suedis. Kurse lidhur me ndeshjet e cilat do të luhen gjatë ditës së sotme, do të ketë vetëm 2 në orën 6 dhe në orën 9 pasdite. E para është Hungaria përballë Portugalisë dhe ndeshja orës 9 është Franca përballë Gjermanisë. Por po ashtu, nga sporti vjen dhe një lajm shumë i mirë nga futbollisti Christian Eriksen, i cili sikur se vjetre në këtë fotografi të cilën ai e ka postuar, ka treguar që është në gjendje të mirë shëndetësore. Rikujtojmë sa i pati disa probleme me zemrën, çka solli që ndeshja mes Danimarkës, ekipit me cilin ai po luante, dhe Finlandës të pezullohi derisa Christian Eriksen të merrte ndihmën mjekësore, por sikur se vjetre nëpërmjet këtij postimi ai ka uruar dhe falendëruar të gjithë njerëzit të cilët e kanë përkrahur dhe kanë mbështetur dhe gjithashtu kanë dërguar urimet e tyre atij dhe familjarëve të tij, duke treguar që është mirë dhe tani më do të mbështesë ekipin dhe lojtarët e tjerë të Danimarkës në ndeshjet e ardhshme të Euro 2020.